Të doshu shikues, jemi me podcasti numër 31 në Fol Drejt dhe në televizion RTI. Teme diskutimit sot është futbolli, pasi jemi në muajin e kampionatit evropian. Të ftuar për këtë temë kemi Fitore Rrecajn, gazetare e sportit, si dhe njohse e mirë e futbollit. Fitore, faleminderit që erdhe. Faleminderit për ty për ftesën. A po ki kohë me përcjell kampionatin evropian? Padyshim që po. A është ajo periudha ku edhe me nxëspresim si tifoz me përcjell kampionatin. Jem non-stop pej deshe sport që luhen në grupe deri tash tek faza eliminatore. Nuk më ka ikë nëjë ndeshje kështu pa e po, përveç ato pjesë ku janë luka dy lojë në të njëjtën orar. Edhe ato e ke përcjell rezultatin. Edhe ato gjys-gjys, po, në pjesë tjetër. A ka pas nëjë befasi, që shë pritë dhe tash? Ka pas edhe kogja befasi të mira, edhe njëjtën kohë befasi jo të mira. Nashta, me thonë për jo të mirë, kësha e cekë që është Shqipëria, që nuk u kualifiku në atë aspektin për dëshirës të madhe si tifoze e Shqipërisë, edhe befasi për të mirë, kisha thonë Austria është ekipe që po befasën edhe ka të regu loj kompakte, loj ko gjatë organizume, edhe po ka ritme dalë para në një grup shumë të fort, tashmë edhe prishmerit janë matë mdoje për Austrinë. A ke pritë për Shqipënisë të e posë parasysh që o kome një grup shumë të shtirë? A ke pritë që kam i kalu grupet? Si tifoz, unë e thamë gjithë du të me konë optimist, pa morë parasysh se kush është për para teje, ku me kam balafaquash. Është shumë e fështirë, sepse në shorti e ka caktu fatin e Shqipëris paka shumë, sepse janë tri komtore shumë të forta. Edhe janë të tri komtore të kalibrit botror, tri komtore që janë në top 10-shën e komtore matë mira në ranglisën e FIFA-s. Na e kemë dhonë maksimumin në këto ndeshjet, të tri ndeshjet e grupit. Do shta edhe kena pos mundësi ende ma shumë, ju me kanë aqtë butë. Kena shta edhe kemë respektu paka shumë edhe kundërshtarë, por menoj që ma shumë ka qenë që ende nuk e kemi atë përvojën e duhun për mu bala fëshu me ekipët më dhoja. Pej komtorës, dhe më thonë, a kina lejtorë që e ke po që ka shgënjy, ose na jo që edhe i ka te kalu prit shmeri, dhe më ho prit ma pak për ti, po ka dhonë ma shumë se që ho prit. Te zhenjimi, edhe kam thonë edhe në profil temë, o konë Jasir Hasani. Do shta është fakti që në kualifikime ka shpërthy aqë shumë, aqë shpejt, sa që na ka bo dhe këti fëzve me shpresun të dhe për evropian, jo vetëm gjatë kualifikimeve. Meritor është thuj se më nështë a mas shumë të meritor që kem në këtë evropian, por ka shgënyu në performansa sepse nështë a është prit pak ma shumë dëpërtime, goditje, aksionet rjeshme ngaj. Nga ai lojtari që ka bindë dhe ka rritë me bo performansa pozitive për mua është Alenda Jete. Edhe ka po sezon të mirë edhe në Rumani, po edhe ka ri që në bashkë me Gjimshitin mos me pos kritika ndaj dy qendrë mbrojtësave. Do me thonë, mendoj që tek Shqipëria nuk kanë shgënyu vetëm qendrë mbrojtësat. Të tjerë kanë qenë mesatarisht mirë dhe disa ma pak të mirë. Po, përveç Shqipërisë që e kemë atë onën e gjokët, atë onën komtore që në lidhë, e të lukon komtore ju të preferume, do me thonë, pas Shqipërisë? Me evropian nuk e kam se raport mirë, po jam ma shumë ka ato latinën për botërorë, është fjalla, po për evropian është e kësha cik ta linë këtë vetë, e kom pëlqy shumë, në është edhe vetë fakti që ka disa lojtarë të ekipi që bëjtë tifoz lëk, ka lojtarë të interit, po edhe ka lojtarë të rritë talinë të atë mirë, po fatë kështështë e Italia është gënjë edhe ma shumë të trajneri, pra pritëshmerit jenë kanë për dikën edhe tullëta, e kanë po Italinë shumë dëpt, po ne kanë po Italinë të fort, por trajneri nuk ka ditë me i komponu mjaftu shumë mirë ekipin. Po ka shumë edhe në Ancelotti, ka bu një analizë dhe ka thonë që ko talentat mirë, për nuk kam përvoj, edhe kjo kam e pëmohë që me dështu Italia. Fakt, është sepse me posë shumë talenta më brenda një 25 shët ekipit, nuk mundet me
arrit gjithse cili me dhonë maksimumin. Pra, individualir gjithse cili ka më mundu me paracit vetën sa ma mirë, po në fund-fundit kreta jo që ka ka efekt është lyja ekipore. Po, të këshyre lejtarët e këmëtorët, cilët me nënë që kanë shkelqy deri tash, apëse është gjysa e kampionatit që është villu? E mendoj që është Musiala i Gjermanisë, ajo është tashme dhe i pari që prinë me gola në Evropian. Ka dhe lojtarë Spanja si Lamine Yamal që vese i ka dhe dy asiste në këtë Evropian edhe është vesh 16 vjeqor. Tash kërë detyrat e shpisë i ka kry provimet, halon shkullt mes me orë. Pe talento dhe tri e përmende Yamalin. A ka dhe përshamu Gyleri është në Turqi edhe ajo? Në ashtë ta është që ke fakti që Yamal ka lutë në gati një sezon të plot, ka pas ma shumë minutazh me Barcelonën, që ka i ka bo me hekat friken e madhe edhe nuk ka pas lëndime gjatë kohës, për ndrejtë Arda Güler që ka pas lëndime dhe deri në këtë pik ka lutë pak ka shumë me trem deri sa e murë një minutazh ka gjatë mirë në ndeshjet e fundit me Realin. Po, mendoj që Arda Güler ka me shfaq potencial ma shumë në Real Madrid edhe në kompeticionet ashme me Turqin, sepse nëse Turqia eliminuat herët, nuk besoj që mujna me po performanse të madhe për ti. Epse në Real Madrid është një konkurencë shumë e madhe, ashtë masja dhe Mbappe u transferu. Po, i bojnë ven ati. Tu e di që Real Madrid i umsu me yje me pos në kip, për nuk është që i kanë anashkalu gjithmonë, por duke logari që i kanë marrë me entuziasm të madhë dhe kanë tifës prishmeri në ta, nuk besej që ka me kanë një diferencum ose me elan anash, besej që ka me pas minutash, edhe ka me arrit kë vetë me fitu minutashën, me bin trajnerin që i meritan. Po dalë të organizimit, që shëkni po organizimin e Gjermanisë, cilë është mikëpritë se kampionatët e Europian? Deri ta shëkëm po shumë të mirë Gjermaninë, nuk ka pas skandal, nuk ka pas diçka që me thonë dështunë. Në ashtë ta me përmenë vetëm si fakt është ekipi i Serbisë, tifos të tynë që nuk kanë qenë asë cjellë shumë, kanë qenë me probleme, po e zakonshme për tynë që me jashtë a stadiume me prishë rendin e qëtsis në atë aspekt dhe me ato pankarta nacionaliste, koret nacionaliste, pra diçka e zakonshme për tyne. Nuk mujna me fajsu një Gjermani që ka dështu përshka këtyne. Gjithë pjesa tjetër e tifosme kanë tregu kultur, kanë tregu shumë thonë, njën kanë të organizu, kanë bo moshës, gati gjitha të fëzërit kanë bo mash ecjes dheri të stadiumi. Pa, dhe në kanë patësore. Patësore, po, që kjo është. Edhe, ende ka ndeshe për më zhvillu, po nuk besoj që ka me po, sepse këtë efekti këty në kompeticionës si Evropian si botëror është me shiju, ndeshe me shiju bashkë me tifos tjerë, me këndu me për kra komtare, nuk është na i farë qëllim. Edhe janë denu, në këtë gjashon të gjithë të qënë politike, nacionaliste. Fiks, nuk kem nevoj për to, sepse jashtë a sportit ato duhet me mbetë. Në sport ka rëndësi për kraja për komtaren edhe performanca e lojtarve në fush. Një për gjithë të, mëse e përmenëm, është edhe i Milin Dokut, me ato e Emi Life. Qështë këni po këto? A kone duhur edhe reagimi pasaj medjave dhe i futbol dashtëve? Fushot këndër ti që ka bo, që shë këni po si gjest? Mirlindoku ungut me veprimin që ka bo pas ndeshës me Kroacin, fatke sështë ajo nuk i shërbej kur gjë për të mirë. Pra në pjesën e lojës, deri sa jetë brenda stadiumit, gjdo gjest i jutë i merët parasysh, e sidomos ato ku janë ofendimet për buzjet. Fatkesisht i ka bo shumë damp madh vetës. Fushota kundrëtin ashtë me njën është e drejtë dhe me njën është e gabume, sepse kemi dy lojt e fushota, ato që janë kritikusën da i ndokut edhe ato që e përkrohin ndokun.
këto që e përkrojnë nuk i shërbin as pak për të mirë, për shkak që do të me e tregu që gjestë të tila nuk të bojnë dëm, as, nuk bojnë mirë as ty, as komtarës. Sepse realisht pas gjestit ti, komtari ambiti me një opcion ma pak në sën. Ndoshta edhe nuk ishtë luj, ndoshta edhe kishtë luj, po të pak të në ty të ka morë trajneri pjesë të ekipit, të logari ty për të ndeshit sa so jem gorë, edhe bërderi sa të ka logari, ti dush me konë i gatshëm kur doherë. Për një medium rësë, kishë kërku folje doko, me sa e posh lënë. Po. Një gjest, ju gjest i tilë, për një gabim në fushke edhe i hysajt, edhe keni fushot linqu, se shumë e modhe ndaj ti. A i instiktivisht, nëse mujna me thone, e largoj kukën, kështu edhe pësaj këntorja. Qyshe e potë? Unë e prapo e thamë, nuk i bëjnë mirë, asë një kritik pa vend asë lojtarit, asë komtarës. Tek doku thashë që kritikat janë konë me vend, përshkak që ato e kanë lonë me një opcion ma pak, edhe do të me pos parasyshe këto gjeste nuk na dërgujnë kërko, nuk kemë asë një përfitim për i tyne. E tek hysaj e menoj që e kina pos gabim si tifoz, që e kem kritiku, e kem sho, për shkak që në ato roste nuk është as i pori, as i fundi që gabon. Edhe të e pos parasysh ishëm halo dy luj tjera që kan më lujt. Edhe me pos me her paknasi, me her kritika, me her shorje, me her linqim dajti, nuk krijan atmosferë të mirë, nuk krijan harmoni. Edhe për këtë fakt u dosht edhe me tregu për kroje ndaj ti, me motivu që pra pysa i këtë titullor në ndeshën me Kroacin. Anipse edhe nuk ka qeni vendusën mirë fush në dy gola që e pësum, qa është limiti ti? Asun vetë se pëlqej si lojtore, po përderi sa trajnere e logarit, e vendusë titullor në fush, atër unë e përkrojnë deri në fund të lojës, deri sa është ai pjesë e ekipit. Ndeshën e tretë nuk e pjesë e formacionit startus. Kjo është pro trajneri e logarit me ndeshe se qysh ka me bo vendosjen e lojtarëve në fush. Pra dhe ndoshta e bën logaritjen që prej ndesheve tashme në ligën e kumbëve ka me kon Ivan Balliu me ma shumë minutor se hysaj. Pra shkon gradualisht ju me herë me hik me bo ndryshim, sepse edhe mundet me ndryshu taktikisht luja, mundet me ra ekipi, pra janë ato taktika që para përgatitën e stërvitje. Po, dy pe futbollistë që janë inkuadru pak janë Orber Hoxha edhe Broja. A u dosh me inkuadru pak më shumë këta trajneri Silvinja? A ka bo gabim me Leonin e ty në bankën rezervë? Vetëm për Orber Hoxhën edhe Enes Muçin mendoj që ka gabu për që ka dhënë më pak minutash. Pra janë dy lojtarë që kena shumë me nëzirë ma shumë për tyne. Pra dhe Arber Hoxhave se kalëzëj me ato pak minuta që a kesh, i kalëzëj kualitetin që ka. Po mendoj që nësë kena posë që ka me humë në këtë kampionat dhe u dosh me rëziku ma shumë, si do mësë në ndeshjen e fundit me Spanjën, u dosh me i lukartat e fundit që i ka posë ndorë. Nësë Muqi dhe Arber Hoxha janë kona ta dy lojtarë që janë tri, kanë entuziozëm dhe nështë ta ma shumë kreativitet, sepse deri në ato minuta kena lujt një luj mekanike, vetëm duke prit këndërsun, edhe jo duke kriju ndo një rast për shënime. Po, mos kyqen e Arber Hoxhajt, nësi popull që jem pak konspiracionist, e ledhëm që trajneri ka bu qëllim shumë për shkak që është kosovore, tjere tjere. A mendon që o konë qëken një në pej faktore? Jo, ta më puna, a i veç uftu për kod 3-4 mujë që ka morë pasaportën shqiptare, uftu në misure, mur minutash, edhe mur minutash në Evropian, pra thjeshta është aje përgaditja që ka posë Silvinjo me disa lojtarë që një vit gati, me lojtarë si Arber Hoxha që ka posë vetëm këtu 3-4 mujë, ose me thonë një mujë ditë me të përfshi edhe misoret. E kështu si ftesa, që shike po, a janë ftu krejt në merit në Evropiana, ka me dikush jashtë që e ka meritu para dikoj tjetër që e ftu me ardhë? Tash,
me mas i ka përfunduar unë me thon ti shkon edhe në lojtar po ti shkon po smuina me kont pak na sepse realisht ket ata që kanë pjesë ekipës edhe kushdo ket ata që luajtën 4 minuta mendoj që ka qenë maksimumi i Shqipërisë pra po them s'kish pas ndonjë ndryshim më të madh thjesht veç kisha menduar që nëse nuk kishëm me kon aq respektuos në fush ndaj ekipeve. Me kon ma shumë sulmues, me kon ma agresiv, sepse realisht mendoj që janë kon ma debut. Nuk mendoj që duhet me pas pak nasi, ani pse patëm pak nasi jo prej lojtarëve, po prej prindit një lojtar nga Kosova që pat pak nasi me herë pas përfundimin ndeshjes fundit me Spanjën. Kombëtarja ka luajë ende në vazhdim. Ka edhe një kompeticion tjetër për me arrit, një objektiv tjetër si i botërori. Pra nuk kena pse me u dorzu dhe nuk kena pse me kont pak nash, si edhe këta që janë ftuar këtë rol, edhe ata që kanë me kont pjesë ndoshta edhe botërori tashëm. Po, në pika trosh ashtu, qysh e keni po jo, çka i ka munguar Shqipërisë në këtë kampionat? Mos përvoja. Po. Ma e mu, që kjo është arsye me... Hera e dytë që po merë pjesë. Hera e dytë që po merë pjesë, edhe për shumicën e lojtarë ka qenë vetë hera e parë. Edhe fakti që keni edhe një kombëtare shumë të rinë mosh, e bën për dallim nga Italia, Spanja dhe Kroacia që kanë edhe disa lojtarë ma shumë me përvojë. Edhe kanë talenta, kanë lojtarë kampion në klubet përkatëse që janë tashmë të kalibrit botëror. Më në menoj që Shqipërisë i shërbëjnë për të mirë kë evropian. Pra edhe Sylvinjo, e cilë është trajner i ri, edhe është përvojë e re për ta. Thjeshtë kemë provu vetën që gjatë kualifikime mujna më pushtë kombëtarët me emën, si Polonia, Çekia, që kanë qenë me pjesëmarrës edhe vetë në këtë evropian. Po dhe mundemi që me i bobol edhe kontorit furta, sepse në realisht nuk kina kon jashta lojës ose me kon që kina kon si kur Skocia me rezultat 5-1. Sa është për mungushlu, prapse kina humbë, kina kon vetëm... Jena kon humbje me dignitet. Jena kon humbje dignitose dhe kina përfitu. Kina përfitu, thash, përmenë më Arber Hoxhën si lojtarë, kemë ndë lojtarë tjertë tri, kemë edhe me Don Berishan, që vetë se ke pjesë e grupit. Pra e logaritë Sylvinjo që ka me pas ndë potencial kjo Shqipni. Pa të reagimi me opse ju të shumë, ta që do të më shkarku Sylvinjo, përshkak mësë kalimi të tutje nga grupit. Qysh, a menoni që e meritën më shkarku përshkak të soja? Jo, nuk e kena luksin me shkarku edhe me marrë tjetër trajner, se realisht na patëm fat me pas një trajner t'il, të e pas parasysh që edhe pagesa e pagës ti është kogja e lartë. Të e pas parasysh që me një vit pjesë të kombëtarës na arriti me shpresun kualifikim në fillim. Edhe në fund edhe na kualifikojnë në këtë evropian, thash edhe si kombëtar edhe si trajneri janë kon pa përvoj po për dy palët janë është përvoj e re morëm sem nga kë kampionat edhe me pa tjetër do të me vazhdu me Sylvinjo sepse Sylvinjo ka punun me këta lojtar punon ende me lojtar tjerë tri punon me morë ende ftyra të janë në kombëtare edhe me shtu konkurencen, pra mos me i bo mundi koma das një lojtar në pozitat veta që ju keni me kon pa tjetër këto titular, pa tjetër pjesë të ekipit, ju. Nuk ka rëndësi emri, ka rëndësi puna, fusha, angazhimi që bën për kombëtaren. Një kombëtare e re në futboll është edhe Kosova, që halas e ka pas fotin me lu në kompeticionet tila, çka ku është dallimin mes Kosovës dhe Shqipërisë në futboll, cilat janë cilësit që i dallojnë këto dy kombëtare? Ju thon dy kombëtare, se di ajo thu, ai thu përfaqësuese. Jo, një, sa do herë përfaqësuese që shtom vjen më lehtë se bëjnë ndaj far dallimi për kreja do të më kanë edhe njëjt për të dyat. Unë mendoj që kem shumë dallim
Ta shta kjo e bën faktin puna e madhe e Shqipërisë këto vitet e fundit në shumë sfera. Po e filloj nga ato të PR, marrëdhëniet me publikun, fushat të reja, stadiumi i ri, stadium me të nivellit evropian, vetë se e patë edhe një finale të Conference League-s të luajtur në Air Albania. Pra janë këto detajet vogla që e bojnë diferencën, e bojnë edhe si shtet me edhe si federata me kërku shumë a shumë objektiva të reja që me i arritë në fund. Pra njona për këtyne vëveç se u arrit për është pjesmarja në Evropian. E te Kosova po na mungojnë shumë gjona elementare si fushat, si stadiumi, pra vetë se e kem që një vit pa u lujtë në Fadil Vukri, pra e bën shumë dalimin sepse komtarja dhët me pas një vend të vetin, një stadium të vetin, nuk bën mu varë gjithë prej vesh një fushë. E na dhët investim të i për maj madhë. Pas taj edhe vjen punë, në Super League nuk menej që ka shumë pa kualitet, besej që kemë shumë litar kualitativ, dhe mendoj që muna me nxjerr më të mirën prej aty në lojtarëve cilët në ndeshjet e fundit kanë filluar dhe mu grumbullu disa lojtarë. Fakti që Kosova ndron edhe trajnera shumë shpesh, nuk sjell rati, nuk sjell nuk ka ekuilibrim. Thjesht jemi tu qalu, herë fitojmë, herë humbim. Vesh njëherë e patëm fati me kanë për pak ato me Macedoninë e Veriut, ma nuk e arritëm, tash i kena pas përbol edhe vetë Gjorgjinë, edhe vetë Rumaninë, cilat janë pjesë tashme të Evropianit, ndoshta ende kemi ma shumë nevoj, ma shumë kohë për me arritë këtë objektiv. A menon që njëma prej problemeve është që prej kur u pranu Kosova në UEFA, dhe më thonë, është e njëjta gjeneron të futbol. Atëherë ko gjeneron shumë e rej, po tash u plok, apo kupton, edhe nuk po kofte i sot reja, ka ngica të ku ka qenë. Unë e thëmë, shumë shpesh nuk bën me pas komoditet lojtarë. Venin komtarës ta ka baba. Dhe do të, jo me lëshurem, po do të një trajner shumë i furt që ka shumë autoritet, që mjë të regu disa lojtarve që o dush me dhonë maksimume, o dush me pas angazhim, dush me pas edhe minutash me ekip dhe vetin, me pas performancat mira, që me arrit me meritu ftesë në fund. Sepse të e pas parasysh që edhe ka pas shumë raste që kanë lujtë pa ekip janë kanë, edhe të komtarja kanë orë dhe kanë marë luksin me 90 minuta. Edhe tjetëri lojtar që i ka pas performancat tjarë zakënshme, ka pas minutash modhe, ka qenë bon krezir. Pro kë dalem, kë standardi dyfisht nuk na qenë kërkon. Nuk na jep sukses. Edhe për ata mendoj që kjo pjesa që kam vendus disa trajnira, ose nashta trajnirat as nuk kanë dorë në këtë pun, tjetër kush me bo listën, tjetër kush me bo formacionin, pro kemi loj spekulime shtila. Kur mendon që ka me kone pjekës kështu në futbol, Kosova që me morë pjesë me një kompeticion t'il, evropian ose botëror? Unë mendoj edhe prej tash, kena mundësit, kena potencial me arrit për shkak që Liga Kombeve na e ka bo një mundësi ma atlet me morë pjesë në kualifikim. Po, janë thash këtu detajet e vogla, i përmenëm tek gjenerata që ende lunë gjenerata njëjtë, nuk ka ndryshime të reja, nuk kem një asë tamën një komtar, një ekip A, një mblejtë shretëport standarde që lunë disa grumbullime, po nuk kena asë një ekip B, që në rrasë të lënduhet një lojtar i madhë, si që është për shumë lanë, me Ramone ose Vedat Morishin, nuk dina kanë mështi një zavendësim të tynë. Realisht jesëm pa ide. Edhe kjo, unë mendoj që muna me pas nështëta 2-3 vite ose 4 vite me një trajner shumë të mirë, duke pas parasyshe thashe ma eret
kemi lojtarë të Superligës të mirë, kemi lojtarë edhe që luajnë edhe në ligat në Evropë. Edhe kemi edhe Albion Ramonin që është tashmë sulmues i nivelit lartë. Mujna me i shfrytzu potencialit e ty në Zhegrovave, se është ende i ri 25 vjet. Pra është të luajtë në garat evropiane. Tash o duhet me arrit me këtë gjenerat diçka ose shkon hoq. Është fojë se si individualitet, kështu jena shumë, që me thonë, na delin pa individualiteti, jo kështu kolektive mungon. Më thash, dora trajnerit të lunur alt madhë. Kush menoni, pe këtyre që kanë kalu, tash në çerek finale në Europian, kush menoni që i ka gjosat më shumë të me fitu në bozë performansët që i kanë bo deri tash? Zvicra është e ekipi që po bindë ka gja shumë që kishme ko kampionati sa i por. Po, dhe e shë që ja kam besu gjithë detajt lujës të lëtorit në ashta ma të rëndësishme në ekip Granit Gjokës. Të pas parasysh që performansa e ti po vazhdo në tjetë nivellit lartë të fillu prej ekipit, aty ku e la me ekip po e vazhdo në edhe me komtore. Pra nuk ka në i fardalim me thonë që Granit Gjokë apo lunë ma mirë ose ma keqë. Thjesht është një stabil me për këto performansa. Edhe ndoshta këto e bën faktin që lojtarë tjerë po ndjen ma të lëshëm në pozita tjera me bo manovrime, transformim pozitash, të e ditë që për mbrapa në mesfushë kanë një si Granit Gjokë. Shumë prej futbolistëve, shumë njës të futbolit kanë këthonë që futbolit për botë i mërzitëshëm. Për shkak të këtyre pasimeve të shumta apo mungon individualiteti, spontaniteti e tjerë. Shon Ronaldo brazilianin që njihet si Ronaldo i vjetër, ka thonë që më përpara për cilë një lojë tenisit, për shkak të së më atraktive se sa një lojë futbollit. Tu e di që vetë u kon një futbollist i klasit botëror kështu. Edhe Piqué ka buthirë që më shkurtu loja, pra 90 minuta më bë më shkurt, për shkak se jeta dinamike dhe po pritoi njerëz me këqyra të gjatë. A menonin që u bojë mërzesh me pak futbolit të e krahasu me disa vite ma heret? U pëm që dit Piqueja. Po. Se Piqueja u kanë pjesë e ekipit që kalu të Kitaka. Edhe të 90 minuta kalu vish një ekip. Po. Kalu vish Barcelona. Shtë që nuk në ka kuptim atë një deklarat për tine. Pra nuk pajtu. Unë menoj që futbolit evolion. Pra ndryshë u kanë në vitet 90, ndryshë në fillimet e vitet 2010, ndryshë është ashtë në dekadën e tretë shekullinës të në. Pra, në që u përmirësua, ka shku drejt? Unë menej që u përmirësua, ka gja shumë, përshkak që trajnerat nuk po presin ma vesh për një lojtari. Pra, është e kuptushme edhe vreta shqeqarë që nuk mujna me post gjithmonë një Messi dhe një Ronaldo në ekip. Nuk mundet gjithë gjenerat me post një lojtar të kalibrit Cristiano Ronaldos, një lojtar të kalibrit Messit. Pra, do të më mbështet me forësat të 11 lojtarëve tjerë. Të, po thamë, krejt ekipi 23 lojtarë sa i ka. Pra, dhe bankës rezervë. Nuk mund më mbështet ma, as ekipët nuk po mund ma me ble, një lojtarë, me thamë, 100 milion euro, edhe me pas këtë pjesën tjetër të ekipit të mesatarë. Pra, vetë me pas një ullë, edhe me pas këtë ekipin mesatarë. Po mundon që me balancu ekipin me lojtarë me përvojë dhe me lojtarë me talenta. Edhe kjo është fakti që edhe në taktikat e luajtjes kanë ndryshuar shumë, pra ka transformime pozitash, nuk luhet më lojë mekanike, merret tupin çotë ansori të sulmuesit krahut, krosën zonë dhe të sulmuesit pyk a rrok a sa rrok tupin. Pra nuk mundet me shku 90 minuta veç të e çu tupin krat e sulmet edhe me krosu me dëpërtu të kësënjuse. Keni deklarat të Lionel Messi për Tikatakën që tha ka dëmtu futbolin Guardiola për vitit 2019, e kënej përshkak se 6 vjeqarë, 7 vjeqarët nuk lejuhen me driblu, nuk lejuhet individualiteti, po do të gjithëshyshen prejke 2 topit me pasu. Po, unë menej që edhe në qitë loj, qitë taktiket nësët me ka shumë rëndësit mëllë individualiteti, se pa të dëpërtu një lojtar, pa e pas një lojtar të mirë driblues, nuk mund është asë me arritë të këni sëllë mi mirë, të këni këndër sëllë mi mirë. Sepse të pak të në thashe dhe në emisionë tjera,
kur sulmon me dy sulmues në zonë, ki shumë a shumë mundësi, se e marrëm shambull që kemi Gjergjin, që kur e mpushti Portugalin, ka sulmu, në kundërshtim ka qenë me dy lojtarë në zonë. Pra është kfarë ai që njëhet si driblues i mirë, që depërton shumë mirë dhe ka arrit me depërtimet e ti me dërgu në kundërshtim me Gjergjin, pra me kriju rasë shënimi komtarës. Pra, po e thamë prapë, pa një driblues të mirë, pa një lojtar individual të mirë, nuk mund është me pas një lojtë mirë edhe me ekip. Që është jam malë të Spanja ose Zhegrova në Kosovë? Po, faktor, që jam e lamin jam malë, po mundohet që me për individualitetin e ti me kriju rast shëminimi për bashkëlojtarë të tjerë. Dy asiste i vetëm deri tash. Fitore një pyetje për fund. Kush mendoni që ka më fituar trupin e orët, të i pos parasysh performancat e futbollistëve? Nëse Anglia arrin diçka në fund, ai që i afrohet me një dorë topitar është Jude Bellingham. Por nëse morën parasysh që poluat një të nkohë dhe Kupa Amerikës, është Viniciusi me Brazilën, nëse me aj me Brazilën. Pra janë të dy bashkëlojtarë të njëjtit ekip që janë në garë për topin e orë. Këta dy isha në garë në fund për top të orët. E po ka e Messi dhe Ronaldo zë që kry? Realisht, ka përfundu vishë Messi në i merke një 2-3 topa të orët ma shumë për shkak të Argentinës. Fitore, falimderit që ki e pranishme në emision. Knasia e jam, ja falimderit edhe ty. Shikus të ndëruar, ishëm këtu me Fitore Rejcen, gazetore dhe njës e mirë e futbolit, ku diskutuam për kampionatin evropian dhe futbolin e përgjithësi. Deri në emisionin tjetër, mirë mbeqi.